Neamër të shuqat ose monitore dhe reqetit dhe ga në prezent shu zërasin që të gjithë besimtareve të uroj fillimin e muaj të bekuar të Ramazanit me një lutje të Allah që një përmën gjitha i badetet dhe lutje tonë. Ekipe tona sot në ditën e partë të muaj të Ramazanit kam bësh përndarën 21 pakove të cilat kanë qenë donacion nga Tafil dhe Besim që vane nga fshati Betrov të cilat kanë shprej dëshiren që të jëdhurojnë sadaka për jetim dhe familjet në nevojt. Lusim Allah në Gjereshanu që të parme këtë sadaka dhe banirës e të shpërgjej me mirësit e ti, të cilët pra janë një herit prej kontribuzit të regull të shëqatës tonë. Njerës të vëmetit të mirë, vazhdoni që të kontriboni në shëqatën humanitare dhe reqetit duke e mbështetër kompanjen Sofra e Ramazanit, e cila u dedikohet familjeve në kushtet të rënda ekonomike gjatë ditëve të këti muajt bekuar të Ramazanit. Besim e shprej që kontributi juaj dhe tjeti shpërblyer të Allah Gjeleshanu dhe një herit zgjidhje e problemeve për familjet skamërën të ditë të muajt Ramazanit, që sofrat e tyre në iftar dhe në sëfyr të begatohen më ushqime të begatshme.